5 tetor 1143, shteti i Portugalisë arrin të shpallë pavarësinë e vendit duke u bërë një shtet i pavarur. 5 tetor 1450, mbreti Ludovik i 9 i Bavarisë i jep urdhër që të dëbohen nga territoret e tij të gjithë hebrejt që refuzojnë pagëzimin në të krishterë. 5 tetor 1582, kjo ishte një ditë që nuk ekziston në kalendarin gregorian, në mënyrë që të rindërtoi kalendari sipas tinve, periudha nga data 5 deri në datën 14 tetor u kapërcye. 5 tetor 1665, bëhet themelimi i Universitetit të Kiel në Gjermani nga Christian Albert, duka i Holstein-Gottorp. 5 tetor 1908, Bulgaria shpall pavarësinë e saj nga Perandoria Osmane dhe Ferdinandi i parë i Bullgarisë bëhet udhëheqës i vendit duke u shpallur car. 5 tetor 1930, Zeppelini britanik R-101 C u rrëzua në Francë ndërkohë që ishte duke bërë fluturimin e tij inaugurues për në Indi. 5 tetor 1944, lufta për të drejtët e grave, shteti francez për herë të parë jep të drejtën për të votuar edhe grave. 5 tetor 1947, Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan Harry Truman mbajti fjalimin e parë televiziv nga shtëpia e Bardh. 5 tetor 1962, Britani e Madhe, grupi legjendar i muzikës The Beatles hedh në tre këngën e parë e cila titulloi Love Me Do. 5 tetor 1973, bëhet nënshkrimi i Konventës Europiane të Patentave, e cila kishte të bënte me të drejtën e autorit. 5 tetor 1984, Mark Gernow bëhet kanadezi i parë në hapësirë në bordin e sondës hapësinore Space Shuttle Challenger. 5 tetor 1991, informaticieni finlandez Louis Torvalds publikoi versionin e parë të sistemit operativ Linux Kernel. 5 tetor 2011, Shtetet e Bashkuara u nda nga jeta pasi sëmundje të rënd krijuesi i kompanisë Apple Steve Jobs.